Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë, dhe vetëm prej Allahut kërkojmë falje dhe mëshirë. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Teuhidi Uluhije. Kush e miratoi Teuhidin Rububie dhe besoi se Allahu është Zoti krijuesi i vetëm, që nuk ka ortak në krijim, patjetër ky besim do ta detyroi të besoi se adhurimi i takon Allahut të lartësuar. Do ta veçoj Allahun të vetëm në adhurimet e jashtme dhe të brëndshme, dhe do të mohoj adhurimin e çdo kujt tjetër përveç Allahut, sepse ai është i bindur se nuk lejohet të adhurohet vetëm ai që është Zoti, krijuesi, furnizuesi, sunduesi dhe drejtuesi çdo gjëje. Dhe përderisa këto janë atribute të Allahut të vetëm, është detyrë që ai të jetë i adhuruari i vetëm. Teuhidi rububies nuk e fut personin në islam, ndryshe ai i cili pranon teuhidin uluhije, sepse ky pranim përmban dhe pranimin e teuhidit rububie dhe pranohet islami i tij. Edhe pse i dhujtarët në kohën e profetit alayhis salam e pranuan teuhidin rububie, nuk u bëri dobi, sepse ata mohuan, refuzuan adhurimin e Allahut të lartësuar të vetëm. Për këtë qëllim, zakonisht në Kur'anin e nderuar përmenden citate që trajtojnë teuhidin rububie, së bashku me citatet që thërrasin për në teuhidin uluhije. Teuhidi uluhije është baza e fesë dhe themeli i legjislacionit islam. Ai është qëllimi për të cilin Allahu dërgoi të dërguarit, zbriti librat hyjnor, për të është krijuar xheneti dhe zjarri. Teuhidi uluhije përmban sinqeritetin e fesë, adhurimet të jenë vetëm për Allahun, gjithashtu përmban dashurinë e Allahut, dashuri madhërimi dhe adhurimi, ta veçosh atë duke u nështruar vetëm ati, të mështetesh vetëm tek ai, të pendohesh vetëm tek ai, ti lutesh vetëm Allahut të madhëruar, të shpresosh dhe ti friksohesh vetëm Allahut të lartësuar. Gjithashtu teuhidi uluhije përmban në vetvete që të zotohemi vetëm për Allahun, të bëjmë kurban vetëm për hir të tij, dhe kështu për të gjitha adhurimet e zemrës dhe të trupit, ti pastrojmë e të jenë vetëm për Allahun, pa i shoqëruar askënd në ato adhurime.